Kombëtarja shqiptare pas ditën e së hënës nisi përgatitjet për kualifikueset e botrorit 2022, të cilat do të fillojë me sfidën ndaj Andorrës. Kuqezinte Edi Rejas po punon në qendrën stërvitore të spanjolit në Barcelonë, me trajnerin italian që ndau skuadrën në dy grupe. Futbollistët e një prej grupeve kanë zhvilluar stërvitje intensive, ndërsa të tjerët vetëm një seancë stërvitore të pjesme shkrytëse. Në mbrëmjen e së hënës priteshin të bashkoheshin skuadrës edhe tre futbolliste, Trit Berisha, Mario Mitaj dhe Frederik Veseli, pas impenjimeve me skuadrat e tyre respektive. Ndërkaj gjendje e futbolistëve deri tani duket se është e mirë, me lojtarët që nuk kanë shfaqur probleme fizike. Për më tepër, futbollistët e kombëtares shqiptare për paranisjes për në Barcelonë kryen edhe testet për COVID-19, ku të gjithë rezultuan negativ. Kombëtarja shqiptare ditën e mërkurë do të niset drejt Andorrës, ku mbrëmjen e seancës do të luajë ndeshjen e saj të parë të këtyre kualifikueseve.